Jam ka tutna që mos janë ka dojnë me ja maru kulaçin Gjestit. Jo pa hiri i ka ardhë mundësia me qelë kuferin. Gjesti ja bën papa. Çka jeti në gjendje me bo për 15 minuta? Djali, pra Gjesti, për 15 minuta ka dalë pe Big Brother edhe ka pi një kafe të bloku, qashtu që shta Rozana. A menoni që ka dalë vitë sa me pi një kafe? Kemi dekën halal i koft. Neve mundet me na u kesh, mundet me na u dok që wow, qa bo një Gjesti, po me një farë forme nuk ka bo kurgju. Krejt kjo është si pasojë e stresit e presionit të vazhdueshëm që është kaj bohet. Edhe veç me që ka që pak fjalë më ka du me përkufizu se çka po menoj edhe se çka ka ndodhë. Jo pa hiri i ka ardhë mundësia me qelë kuferin. Jo pa hiri i ka ardhë mundësia me qelë zarfat brenda kuferit. E që po m'doket që krejt që kjo është loje produksionit. Ti qitë që ta tre për Big Brother me zarfat zi, po ki me i kthy njejt me zarfa brenda në Big Brother. Fiks qështu është. Vet i ka qit jashtë e vet i shtini mrena. Ose ma mirë nuk i shtini, po e detyrun me i shti mrena. Presione, strese, presione, stres, ai diçka do të me bo, normal njëri dhe murin e kalon kur ti vjen te huna. Njëjtë që ka kalu djali. Nuk ka qare, o vlla. Llogaritën i bre me ta lujt edhe ti vish mos me marr vesh. Në momentin që e merr vesh mos me pas ka me ikë edhe me thon unë i qes kraht edhe fluturoj e dal për jashta e ju nuk keni se çka më mbo. E pra një herë u aludu që dikush prej banorëve ka dal, mandej ke ky banor i ri Vserlo, a Vzish Serlo, a qysh e ka emrin, që na tregoi që po Gjesti e ka kalu murin edhe ka dal jashta shtëpisë, e ke Laerti me Tirin, në të njëjtën kohë tu e diskutu që është një banor që ka dalë jashtë, e Rozana në të njëjtën kohë tu thonë që hajde se veç ka shku te bloku sa me pi një kafe, kështu që krejt që kjo ndodhi, e si përfundimi krejt kësajna, erdh një zarf i zi në Big Brother. E që ky zarf i zi ke për banorin që ka dalë jashta Big Brotherit, ose ma saktë që e ka kalu murin, ose i ka qit krahte, ka dalë jashtë. Kështu që në zarfin e zi, nuk u kallzu se çka ka mu bo, krejt çka thanë është që të shtunën ka më marrë vendim për banorin që ka fluturu jashta mureve të Big Brotherit. E që jam paksa diqysh konfuze. Jam ka tutna që mos jam ka dojnë me ja maru kulaçin Gjestit e me na qit Gjestin që tash për jashtë. Apo menoni që produksioni i Big Brother VIP Albania jam ka dojnë me vepru njëjtë si Big Brother VIP Kosova e me ja maru kulaçin Gjestit e me qit jashta Big Brotherit. Nëse të shtunën vendoset një televotim a me qëndru Gjesti, a me dal Gjesti pej Big Brotherit, atëherë dijeni se Gjesti ja bën papa Big Brotherit. E çka menoni ju? Çka ka mu bo qëtunën? A kanë me qit Gjestin? A kanë me la Gjestin? A kanë me ja maru kulaçin? A s'kan me ja maru kulaçin? Tungë keni që ka shpi meje.